Përshëndetje të nderuar teleshikues, kudo që jeni duke na përcjellur në këto momente, jemi drejt për drejt me televizionin publik të Kosovës. Shkoj intervista e javës ku zakonisht përftojmë personalitete për të folur për aktualitetet kryesore. Sot e kam ftuar njërin nga figurat kryesore të Partisë Demokratike, aktualisht zëvendës kryeministër në qeverinë e Republikës Kosovës. Enver Hoxha është i ftuari i kësaj javë. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesë. Ka zhvillime të shumta, të përditshme dhe shpesh disa ngjarje dhe e zhvendosin pak vëmendjen. Megjithatë, tema kryesore vazhdon të mbetet ajo e kufive. Unë do të ndërlidhem me vizitën e një deputeti të partisë kancelares gjermane Angela Merkel, një deputet pra i CDU-s, që ishte sot kishte takim me presidentin e vendit. Njëkohësisht edhe ju e keni takuar ato. Kishte tani lajme të ndryshme nëpër media sa i takon çështjes së kufive dhe dialogut me Serbinë. Ju si një njohës i mirë i politikës gjermane, pra i kësaj sfere, në fakt a vëreni që ka një ndryshim të qëndrimit nga pozicioni i mëhershëm kundër çdo diskutimi që ka të bëjë me lëvizjen e kufive. Një ide që ju e dini, presidenti i vendit tashmë ka disa muaj që në mënyrë intensive e mbështet. Ajo e cila është përbashkët qoftë çfarë mendohet në Berlin apo çfarë mendohet në Washington apo në Bruksel apo në qendra tjera është që do duhej Kosova të jetë e gatshme që në fazën e fundit të dialogut të jetë unike. Do të më pak debatohet çështja e epilogut të dialogut, se si mund duket marrëveshja përfundimtare, se sa përkundër titujt që i kemi në Prishtinë, se sa do të thotë vendosmëria qoftë e partnerëve tonë amerikan, qoftë atyre evropian që Kosova do duhet të përfasohet me një zonë në dialog. Natyrisht në mediat tona, zakonisht titujt janë më interesant se sa përmbajtja, por shqetësimi kryesor i partnerëve tanë është se si të ketë një lloj kohezionit brendshëm, një konsenzus politik në Kosovë. Një kohezion që edhe më tutje në fakt nuk ekziston, edhe pse qeveria ka përgatitur një draft rezolute e ka dërguar në kuvend, por janë në disa versione të tjera rezolutash, të cilat tani po përplasen me njëra tjetrën, asnjëra nuk është se është duke ecur përpara, duke pas parasysh edhe mënyrën se si është duke funksionuar kuvendi, shpesh pa një quorum për shkak të bojkotit të dy partive më të mëdha të opozitës. Dhe duke i rikthyer, unë e përmenda vizitën e deputetit gjerman, në fakt vizitë e rëndësishme, sigurisht që është më e rëndësishme, është një nga zyrtarët e lartë të Shtetet Bashkuara të Amerikës që ka takuar krerët e lartë të vendit, të cilët i kanë transmetuar natyrisht pozicionet e tyre, por jemi në një pozicion në një moment ku krerët e shtetit ende nuk e kanë atë që quheni kohezion. Dhe kur mendoni se mund të mbërrihet një kohezion i tillë dhe si mund dilet nga kjo situatë? Po, situatën që kemi pas edhe në 2017, po veçanërisht në 2018, dhe ndoshta mas javës së parë të shtratorit, ka treguar që këto ndarjet e brendshme mund t'i konvenojnë një vendi, dhe ky vend i cili përfiton nga ndarjet tona të brendshme është Serbia. Do thotë përteja asaj se çfarë mund të mendon një bartësi në institucionit shtetëror, çësia jone në këto 3 vite të fundit ka qenë të afatizohet dialogu. Që dialogu ta ketë një qëllim të matshëm dhe qëllimi i matshëm i Kosovës në dialog është njohja ndërsjellë, që të ketë vëmendje ndërkombëtare. Dhe sidomos javën e kaluar me votën e cila ishte në kuvendin e Maqedonisë për ndryshime kushtetuese, dhe duket që ky vend është i gatshëm që ta mbyllë çështjen e emrit me Greqinë, vëmendja kryesore gjatë dimrit dhe pranverës së hershme mund të jetë dialogu Kosovë-Serbi, si njëra nga sfidat në Ballkanit që ka mbetë pa zgjidhur deri më tash. Prandaj edhe shqetësimi i jon si antar të qeverisë, po dhe si antar të Partisë Demokratike është që nëse klasa politike në Kosovë nuk është unike, ne realisht mund ta krijojmë një situatë favorshme për Serbinë. Edhe sot vizita e zotit Palmer nga Departamenti i Shtetit ishte qartë që Amerika është interesuar që ta sheh procesin i cili lëviz drejt fundit. Edhe vizita e zotit Bayerl, që ishte deputeti gjerman i Bundestagut, por edhe çdo gjë që kemi dëgjuar deri më tash ka qenë fokusuar me atë se si Kosova ta ketë një zonë unik,
qasja jonë si qeveri, si partner të koalicionit, edhe PDK-s, edhe AK-s, edhe nismës, është që realisht atë draft rezolut cilën ne kemi ofruar në Kuvendin e Kosovës, kjo draft rezolut ta ketë mbështetjen e gjithë deputetëve, që të kemë edhe një delegacion i cili paraqitet në Bruksel, po mbi gjitha ta kemë edhe një platformë. Nëse opozita ka pas shqetësime gjatë verës për një epilog të dialogut, mendoj që epilogu të dialogut mund të frymësohet nëse jemi së bashku. Gjithë ajo që përmendet vazhdimisht nga presidenti është mundësia për të pasur ato 5 njohjet që nuk janë nga Bashkimi Evropian, pra nga 5 vendet antarë të BE-s dhe njësisht antarësimin Kombeve të Bashkuara. Ju si ish-ministër i jashtëm, si historian, dhe nga ajo që dini në fushën e diplomacisë, në fakt çfarë garancish ka se mund ndodh një gjë e tillë, pra në rast se arrihet një marrëveshje në linjën që e ndjek presidenti? Unë mendoj që do të ta kuptojmë problemin e 2-3 nivele. Së pari, procesi do të jetë më i vështirë se sa mund ta kemë një pritje në Prishtinë. Që të jetë më teknik, ne do ta arrijmë një marrëveshje, e cila marrëveshje realisht mund të nënshkruhet nga delegacioni i Kosovës, por e cila marrëveshje do të mund të nënshkruhet nga delegacioni i Serbisë. Ne duhet të arrijmë një marrëveshje e cila do duhet të ratifikohet në Kuvend të Kosovës, po do të ratifikohet në Kuvend të Serbisë, nëse në kupton njohjen ndërkombëtare, njohjen e dyanshme Kosovë-Serbi. Do thotë pa një votë të Kuvendit të Serbisë, është absurde të menohet që mund të arrihet njohja e ndërsjellët. Dhe ne po ashtu duhet të arrijmë një marrëveshje e cila mund ta ketë në fund të miratimin e Këshillit të Sigurimit, nëse ne duam që realisht Kosova të jetë shtet antar i OKB-s. Unë i përmenda vetëm 2-3 elemente që ta dim që fazën... Ka që thjesht që të sigurohen gjitha këto tjerat, të mirat e pritshme. Saksisht, do të unë i përmenda 2-3 elemente vetëm që të kuptohet se sa i vështirë do të jetë procesi, se sa serioz do të jetë Kosova, dhe se si ka njëherë në jetën politike të popujve, të shteteve, ka situata ku për 10 vite diçka është e pamundur, në shembull në Maqedonisi ishte për 27 vite pamundur që të zgjidhet çështja e emrit, papritmas në 2018 u krijua një kontekst i ri ndërkombëtar që Maqedonia dhe Greqia të merren vesh për çështjen e emrit. Do thotë është një drejtare e mundësisë, të cilën ne do duhet ta shfrytëzojmë, por e kam përshtypjen që një pjesë e kolegëve që janë në politikë, më shumë janë struk në një romantizëm ditor që të postojnë në Facebook, që her pas here të bëjnë deklarata për shtyp, se sa ta krijojmë një unitet dhe të jemi së bashku në Bruksel. Friga ime është që nëse ne në pafundësi jemi të paaftë që ta krijojmë një unitet të brendshëm politik, nuk besoj që Bashkimi Evropian mund të preton kohën. Natyrisht Bashkimi Evropian ka vënë një afat kohor pra në 2019 në dokumentet dhe në raportet e tij që i kërkohet përfundja e Serbisë ngutet për të marrë për të ecur më tepër drejt BE-s, sepse i ka plotësuar tjera, kjo që ka mbetur me Kosovën. Kosova çfarë ngutie ka në këtë rast që të hyjë patjetër në një proces negociator ku hapet çështja e kufive, ajo që e propozon ish lideri i partisë suaj që sot është president? Kosova do ta përmbyll shtendërtimin. Ne para 10 vitësh e kem shpallë Kosovën sovrane dhe të pavarur, kem ndërtu institucionet brendshme shtetërore, e kem konsolidu shtetësinë tonë mrena për mrena territorit të Kosovës, kem marrë njohje ndërkombëtare, kem adresu vendin në disa organizata të ndryshme ndërkombëtare, me sa di unë janë rreth 67 organizata, kem kriju një raport kontraktual me Bashkimin Evropian përmes marrëveshjes së stabilizimit dhe asociimit, por nuk kem arritur që ta kompletojmë sovranitetin. Do të thotë në një plan metaforik, e kem ndërtu një ndërtesë politike nga themelët, kem vendosur themelët, kem ndërtu katin e parë, katin e dytë, po ende jemi në kulm. Që bie se ka ende kosto për të mbërritur ajo që e thoni? Nuk mendoj që patjetër do të ta ndjekim një politikë të frikës që do të bëjmë ndonjë kompromis të madh. Por çka mendoj që do duhet bëjmë është që të jemi fillimisht unik në ato elementet që janë elementet të kushtetutës Kosovës, në ato elementet të cilat e mbrojnë interesin strategjik të Kosovës. Edhe me mbrojt arritjet tona të drejtanishme, po të jetën kohën me marrë përgjithësi ku do të jetë ky vend në 10 vite të ardhshme. S'po merr mend që ne edhe 10 vite
kemi interes që ta marrim konfliktin e hapur me Serbinë për shkak të mosnjohjes së Kosovës. Do thotë është në interes të Kosovës që realisht kjo të ndodhë. Që t'jem ma precis, Bashkimi Evropian nga viti 2012 ja ka vendosur Serbisë si kusht normalizimin e raporteve, arritjen e marrëveshjeve obligative ligjore, që do thotë ka bërë që rruga evropiane e Serbisë të kalon përmes Prishtinës, përmes Kosovës. Por po ashtu përmes kësaj marrëveshje ka determinuar që ne mund të adresohemi në OKB nëse arrim një marrëveshje të tillë me Serbinë. Do të shfrytëzohet ky shans historik nëse duam që vërtet ta kompletojmë sovranitetin dhe ta përmbyllmi shtetërtimin. Do mendoj që kjo është interesi afatgjat i Kosovës, përmbyllja e shtetërtimit dhe kompletimi i sovranitetit. Sovraniteti mund të kompletohet kur e kem karrikën në OKB, kur e kem flamurin në OKB, kur e kem misionin në OKB, dhe kur gjitha këto hapa njohjet individuale, antarësimet në organizata individuale bëjnë matutje të panevojshëm. Do të thotë çfarë kem arritur deri më tash është natyrisht një zhvillim i suksesshëm, por tash duhet ta lëvizmi vendin në një fazë të re, dhe kjo do të varet se çfarë do të bëjmë deri në pranverën e ardhshme, me që nëse në pranverë nuk ka ndonjë marrëveshje, në vitin e ardhshëm do të ketë zgjedhje në Bashkimin Evropian dhe mund të presim vite të tjera, por ne nuk e dimë se çfarë Evropë do të kemi. Ju dini se në fakt ajo që e kërkon kreu i vendit është një bashkim me luginën e Preshevës. Tani në kuvend ka dhe një rezolut nga partitë e atjeshme për këtë çështje. Por nuk është se po kërkohet që t'jepet veriu. Megjithatë në një proces negociator kur ju kërkoni diçka, atëherë dhe pala tjetër sigurisht do kërkojë diçka. Dhe në këtë rast ju e besoni këtë ide se mund të ketë një proces negociator të suksesshëm ku Kosova kërkon të marrë diçka, pra të marrë luginën, dhe Serbia s'do kërkojë asgjë. Ne duhet ta kuptojmë në thelb se për çfarë realisht do të jem dialog, cilat janë vërtet interesat tona strategjike në dialog. Para se të folmi për solucione territoriale, do të dim që elementi i parë i marrëveshjes që do duhet arrijnë Kosova dhe Serbia është njohja ndërsjellët. Do thotë pa njohje të ndërsjellët, realisht ne nuk kem asnjë arsye as të jemi në dialog, as të presim diçka prej dialogut. Do thotë njohja ndërsjellët është elementi bazik. Pa njohje ndërsjellët, s'ma merr mend që duhet të bisedojmë për çështje të tjera. Mandej marrëveshja mund të ketë edhe një element i cili ka të bëjë ndoshta edhe me aspektet e sigurisë, që do thotë raportet në mes të Serbisë dhe Kosovës të jenë raportet e paqes. Një element i tretë mund të jetë bashkëpunimi tregtar ekonomik. Një element i katërt mund të jetë demarkimi i kufirit, dhe mund të shihet se çka do të presmi në demarkim të kufirit. Mund të ketë edhe pajtim të shqiptarëve dhe serbëve, nëse ka ndonjë proces të pajtimit. Por ajo për të cilën është më urgjente nuk është vetëm epilogu i dialogut, se ne komplet verën e tash kemë folë për një solucion të epilogut të dialogut, por ma urgjent është që të jemi bashkë, që ta kemi një platformë, të arrujmë unitetin e brendshëm, dhe mbi gjitha që partnerët tanë të jenë zbashku, ndërsa frika ime është qysh do të mund sillet Rusia dhe një procesit të tillë, me që në fund të procesit ne mund të kemi nevojë përsëri për Rusinë. Pa mbështetjen e tyre. Pa cilën nuk ka OKB. Pa cilën nuk ka OKB. Prandaj unë mendoj që është pages herët të hapen letrat në dialog mes Kosovës dhe Serbisë. Kosova i ka hap letrat, se presidenti thotë do të marrim luginën. Jo, presidenti mendoj që ka bërë përpjekje që ta kalon status quo. Dallimet të cilat janë shpesh në gjuhën tonë politike, në diskursin politik, është mes atyre të cilët duan të qëndrojnë në vend, mos lëvizin përpara, dhe mes atyre, dhe këtu hyn më vërmena presidenti, i cili do një dinamik të re, por ne nuk e dim se cili do të jetë rezultati final i dialogut. Është pages herët mendojmë që vërtet marrëveshja finale do të ketë këto elemente. Unë kam qenë gjatë negociatave në Vjenë për 2 vite, dhe di që kur kem nisë në 2005 dhe 2006 në procesin, dhe si kem përfunduar në dhjetor të 2007-ës, kanë qenë 2 botra të ndryshme.
sigurisht negociatat, por kanë ardhur te një finale, ka ardhur te shtetësia, pastaj është legjitimuar në një farë kuptimi edhe legalizuar edhe nga instanca ndërkombëtare të drejtësisë pas ankesës që e ka bërë Serbia. Është Pra vërtet. pse është e nevojshme tani të hyet në një proces të tillë që mund ta kthejë Kosovën prapa? Jo, tek negociata në Vjenë është një element që mund të na shërben edhe tash. Ne në vitin 2006 dhe 2007 kem negociuar me besimin që jo vetëm Kosova do të jetë e pavarur, por që Kosova do të antrasohet në OKB. Nëse ka dy dimenzione ku ka dështu pakoja e Tisarit, janë këto. Dimenzioni i parë është që partnerët tanë janë bllokuar nga Serbia dhe veçanërisht nga Rusia që të antrasohemi në OKB, se Rusia ka kërcënuar me veto dhe ne s'kem mund fare ta kemi në tavulinë pakun e Tisarit dhe me atë jemi pamundsuar që të jemi shtet antar i OKB-s. Dhe një element i dytë ku ka dështu pakoja e Tisarit ka qenë situatën e verit të vendit. Mos zbatimi i saj në verit të vendit, mos zhbërja e struktura paralele dhe ekzistenca e strukturave shtetërore të Serbisë në këtë pjesë të territorit. Arsyeja pse po përmendi këtë situatë si ka qenë para 10 vitësh, 12 vitësh është kjo, që ne duhet ta japim maksimumin që të arrijmë një marrëveshje të mirë, por në 2019 nuk e dim vërtet cilat janë garancat ndërkombëtare për zbatimin e marrëveshjes. Shumë e rëndësishme është se çka përbën marrëveshja, por më e rëndësishme është se çka në fakt mund të zbatohet. Marrëveshjet kanë herë janë të mira të këqija, varet, por zbatimi i tyre e bën një marrëveshje historike. Prandaj edhe duhet shohim se cilat janë mekanizmat ndërkombëtar rreth zbatimit të tyre. Në këtë drejtim unë mendoj që elita politike në Kosovë duhet ta kuptoj peshën e temës së dialogut, duhet ta ketë një lloj vetdije të qartë historike që një shans e tillë nuk mund të ofrohet, duhet ta dinë që bota po bëhet e pasigurt dhe ne nuk e dim se çfarë Evropë do të kemi vitin 2019 pas zgjedhjeve parlamentare për Parlamentin Evropian, nuk e dim kush do të jetë presidenti i Komisionit Evropian, çish do duket Evropa prej forcave më populiste apo prej partive më tradicionale. Prandaj duhet ta japim maksimumin që të shohim se çka mund të arrihet në dialog. Me këtë nuk dua të them që ne duhet të arrijmë një marrëveshje të keqe. Ajo çka duhet ta përjashtojmë është një situatë ku ka një marrëveshje të keqe, një situatë ku nuk arrihet fare marrëveshje dhe një proces ku dialogu vazhdon në pafundësi. Si me thonë, nuk ka ndonjë rezultat konkret dhe mandej vazhdojmë në 2020 në tutje. Përmendet se është moment historik, faktikisht historianë e dini se shqiptarët nuk është se kanë përvojë të mirë historike sa është biseduar për territoret, pra zakonisht kanë humbur kur është shpallur pavarësia e Shqipërisë, kujtojmë kohën e mbretit Zog Shënaum që ka mbetur. Pra gjithmonë natyrisht kontekste të tjera, rrethana të tjera, por historia tregon se gjithnjë ka ardhur duke u cunguar troje shqiptare. Prandaj hapja e një teme të tillë për territoret, ku do e çojë Kosovën në këtë rast? Unë mendoj që shqiptarët historikisht nuk kanë qenë asnjëherë më të fortë se sa këto 10 vite, 20 vite të fundit. Natyrisht që edhe para shumë gjeneratash ka pas personalitete, ka pas ide, ka pas patriotë cilët ndoshta kanë qenë më të mëdhaj, më të vendosur, më të përkushtuar. Por këto 20 vitet e fundit, sidomos shekulli 21, është një lloj shekulli shqiptarëve, se nuk ka qenë lehtë në fillim të shekullit 20 ta kemi një Kosovë të rubrune dhe në fillim të shekullit 21 ta kemi një Kosovë të pavarur. Por edhe në Maqedoni e kemi situatë ku 800.000 shqiptarë me votën që ndodhi javën e kaluar dhe me antarësimin e tyre të mundshme në NATO, hynë në NATO. Do të thotë ne si vend kufizohemi për shteteve anëtare të NATO-s që janë, dhe Shqipëria është një lloj zgjatje e Kosovës dhe Kosova zgjatje e Shqipërisë, po edhe shqiptarët e Maqedonisë në anën tjetër të kufirit. Prandaj unë nuk jam i thari asaj që ne ta kultivojmë një farë psikologjie të viktimës dhe ta propagojmë
një lloj politike të frikës, që mund të humbasim diçka. Por në negociata, në dialog, ma mërmenet që mund dalmi edhe më të fort, nëse jemi politikisht më të organizuar, nëse jemi në rrafshin profesional më të përgatitur, por mbi të gjitha, nëse dim të lexojmë situatat cilat janë të favorshme. E shoh dialogun si një mundësi të mirë, përkundër asaj që nuk jam që të jemi naiv në dialog. Nuk jam që me çdo kusht arrijmë marrëveshje, por ta shfrytëzojmë dimnin edhe pranverën e ardhshme që të arrijmë një marrëveshje. Mos t'ia lajmë një gjeneratë të re këtë barë të negocimit në pafundësi me Serbi. Kryetari i partisë suaj ka thënë para pak kohësh në një deklaratë për media se ideja e ndarjes Kosovës, pra ky shkëmbim territorësh është ide e Rusisë, e Serbisë. Për ju ku e ka zënë afillin në fakt kjo ide? Ndoket që kryetari ka dhënë një intervistë për Deutsche Welle, dhe unë kam pa pjesën origjinale të intervistës, e cila nuk ka përkushur me tituj në gjuhë shqipe, por për te asaj se kush e ka hedhë këtë ide deri më tash, unë mendoj që debati në Kosovë nuk duhet jetë i fokusuar vetëm në diskursin e verës së fundit, por duhet jetë rreth asaj se si të arrijmë një marrëveshje obligative ligjore me Serbinë, çfarë po kërkon Bashkimi Evropian, që në rastin tonë bën një njohje të ndërsjellë. Nuk jam i tharë i përdorimit etiketa në politikë, që thamë kjo ide ka burimin këtu apo ka burimin aty, po ajo për cilën duhet të angazhohet elita politike në Kosovë është të jemi së bashku në dialog. Ka një situatë e cila mund të jetë e favorshme për Kosovën, dhe ka një situatë në të ardhmen e cila mund të jetë e pa favorshme nëse humbim këtë mundësi që kemi tash. Si do të arrihet sipas Partisë Demokratike ky unitet që ju e thoni në një qeveri ku kryeministri ka një mendim tjetër, antarët e qeverisë mendojnë ndryshe, presidenti mendon ndryshe, kryetari i parlamentit ka idenë e vet. Pra, si do arrihet? Mendoni se kjo qeveri do shkojë deri në fund edhe pa arritur këtë unitet që ju e thoni, ndërkohë koha është e kufizuar, ju flisni për deri në pranverë vitit tashëm. Unë mendoj që në kaluarën kemi pas dallime, sidomos për një temë që ka demarkimi kufiret me malën e zi. Ka rënë qeveria, ju e dini. Faktën kjo ishte alibia në atë kohë, nuk kalon të demarkacione. Alibia ishte, do të thotë se në atë kohë partnerët tanë të koalicionit nuk e kishim shtetin e partisë, një pjesë të partisë, një pjesë të deputetëve. Para çfarë ka ndodhur? Uniteti mund të arrihet fillimisht nëse ulmi së bashku, nëse do të ketë një lloj vullneti politik të ulmi së bashku, e kur jemi në Bruxelles përballë Serbisë, më mërmenet që mund të duhet të harmonizojmë qëndrimet. Askush sot nuk e di se cili mund të jetë karakteri i sakt, dizajni i sakt i marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë. Ne mund të dimë cilat do të jenë elementet kryesore, por çka do të ketë kjo marrëveshje, do të varet shumë se sa do të jemi unik. Për më shumë ne deri më tash nuk kemi negociuar vetëm me Serbinë. Të gjitha negociatat në këto 20 vite të fundit ne kemi pasur me perëndimin. Prandaj na duhet çdo kush, çdo parti politike, çdo njeri i cili mund të kontribuon në këtë proces, që realisht ta bëjmë një lloj aktiviteti diplomatik në çdo kryeqytet, me që argumentet të cilat mund të formsohen shpesh herë para se marrë edhe në tavulinë. Kështu që është një kohë historike. Vullneti jonë politik është që të merrem vesh me kolegët që janë opozit, për gjitha shqetësimet e tyre, të merrem vesh për një delegacion i cili mund ta përfaqëson Kosovën në Bruxelles, dhe të shohim se cila do të jetë një marrëveshje e cila i ruan interesat më strategjik të Kosovës. Por opozita, ju dini se i ka të paktën dy kushte më kryesore. I pare që të mos flitet fare për çështjen e territoreve,
një ide pra presidentit, dhe dyta që edhe mos jetë presidenti që ta udhëheq këtë proces. E kanë edhe projekt rezolutën që e kanë në Kuvendin e Kosovës. I pranoni ju këto kushte se opozita thot pa plotësuar këto kushte ne nuk do të bashkëpunojmë të. Plus, mos harrojmë pjesën tjetër, Partia Kryesore e Opozitës, Lida Demokratike kërkon zgjedhje një herë, pastaj dialog. Unë mendoj që rezolutën cilën ne kemi propozuar në Kuvend të Kosovës për atë 2 javësh dhe takimin që pati kryetari i Kuvendit, ku ishte edhe kryeministri, edhe zoti Limaj, edhe Partia Socialdemokrate, edhe Alternativa e Kosovës, ishte një shans i mirë që ti harmonizojmë qëndrimet. Në pikpamjen tonë, gjithë ato shqetësime që ka pas opozita janë në këtë draft rezolut. Për më shumë, unë i cili kam punu vetë në tekstin e kësaj rezolute, ne kemi marrë gjithë elementet që janë kushtetues. Më merr mend që ka mbrojtje më të mirë të Kosovës në rrafshin ligjor dhe në rrafshin politik, edhe në rrafshin e një teksti, se sa ti merr ato paragrafe ku thuhet që kufit janë të paprekshëm, janë të panegocueshëm, kështu që opozita nuk ka ndonjë arsye që të thotë jo një rezolutë të përbashkët në Kuvend të Kosovës. Së dyti, presidenti i vendit me kushtetuta udhëheq politikën e jashtme. Kushtetuta e Kosovës thotë që presidenti e udhëheq, jo orienton, po e udhëheq politikën e jashtme. Së treti nuk mendoj që ne mund të shkojmë në dialog me Serbinë dhe të njëjtën kohë mund të kemi zgjedhje. Do të ishte absurde që në Kosovë majmë zgjedhje një herë, bëjmë qeverinë e re, pastaj po kush do ta kryejnë këtë punë në dialogut? Qeveria e ardhshme. Po qeveria e ardhshme, sipas atyre që ti. Unë mendoj që kjo është më shumë një retorik. Qeveria e ardhshme pavarësisht se si do duket. Opozita ardhshme pavarësisht se kush mund të jetë. Të gjithë duhet të jenë në dialog. Prandaj edhe është absurde që në këtë kohë të kërkohen zgjedhje të parakoshme. Në një kohë kur ne kemi kërkuar që dialogu të afatizohet, mas shumti nga kolegët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, të cilët realisht 2 herë kanë qenë në qeverisë bashku me ne dhe të tjerë, dhe kanë qenë pjesë e procesit e dialogut. Dialogu ka fillu në shtatorin e 2010-ës, kur është miratuar në Këshillin të Sigurimit rezoluta, kur është miratuar në Asambletë e Përgjithshme rezoluta e cila e njeh të vendimin e Gjykatës Ndërkombëtare të Drejtësisë. Dhe ju dini në atë kohë që presidenti i vendit ka qenë Fatmir Sidiu dhe PDK-ja dhe LDK-ja kanë qenë së bashku në qeveri. Ky është fillimi i dialogut. Ndërsa në mandatin e fundit, marrëveshja e fundit e cila është nënshkruar në Bruksel, është nënshkruar nga kryeministri Mustafa. Prandaj prej këtij partive politike, po jeni qenë pjesë e asaj qeverie. Qartë. Po nuk është se kryeministri vërtet udhëheq qeverinë, po qeveria përbëhet nga po prej këtij partive politike, unë mendoj që pronësi në dialog mas shumë të ka PDK-ja dhe LDK-ja. Kudo që jemi ne, por tani s'jeni në qeveri, tani jeni në opozitë. Në fakt, ju jeni partneri kryesor i qeverisë, jeni partia më e madhe në koalicionin që qeverisë vendit, partnerë tjerë janë më të vegjël, por që mund të përcaktojnë qoftë me një deputet se kush bëhet ministri, siç kishim rastin e ministrit të brendshëm. Sa e shihni ju të mundshme me këtë brishësi që ka qeveria që vërtet të arrihet uniteti për cilin ju flisni? Ka pas 2-3 situata ku është arritur uniteti. Unë e përmendëm më herët ratifikimin e marrëveshjes me Malnezi. Javën e kaluar e kishëm një votë në Kuvendin e Kosovës për FSK-n. Marrëveshja me Malnezi, vota për transformimin e FSK-s në ushtri të Kosovës, janë pjesë e procesit të njëjtë. Ne përmes dialogut po bëjmë përpjekje që ta përmbyllmi shtëndërtimin dhe ata të cilët duan ta dallojnë luftën për pushtet prej luftës për shtet, duhet të thojnë po dialogut. Kosova nuk mbrohet në Prishtinë, as me intervista, as me konferenca për shtyp, as me postime në Facebook, as me fjalimet të zjarta në Kuvend të Kosovës, por ajo duhet mbrohet në Bruksel, e përveç Brukselit, ne duhet mendojmë si të qasmi New Yorkut, me që ati du të kemë pashtu një pjesë të
betejës në fund të procesit. PDK-ja si subjekt politik e mbështet linjën e presidentit aktualisht? Qëndrimi jonë ka qenë i qartë gjatë tërverës. Ne mendojmë që presidenti duhet ta udhëheqë dialogun, por ne mendojmë që partitë politike, gjitha partitë politike, duhet ta kenë një platformë përbashkë se çka presmi prej dialogut si tillë. Zoti tha që ka një përvojë ndërkombëtare, e ka një profil politik, e ka një mbështetje qytetare, dhe ai mund t'i prinë proceset, dhe këtu ka mbështetjen e Partisë Demokratike të Kosovës. Po ku do të jetë, ç'është do duket epilogu i dialogut, çka nuk kupton marrëveshja në fund të procesit, mbetet që të shihet. A mund të bëjë një marrëveshje edhe në rast se ka telashe politike, mos pajtime mes partive, liderëve, partnerëve të koalicionit, a mundet president në një situatë të tillë sipas që të arrijë një marrëveshje me Serbinë, me presidentin Vučić, me cilin ka pasur takime të shpeshta në fakt 2 vitet e fundit dhe shfolur për këtë temë. Mund të arrihet sipas jush një marrëveshje të tillë, një marrëveshje që pastaj natyrisht duhet të vijë të ratifikohet në kuvend, se ndryshe nuk hyn fuqi. Unë mendoj që nuk don as presidenti që të arrijë një marrëveshje pa një koordinim. Ne po flasim për një mundësi që është përfolur që e ka thënë vetë presidenti në një nga intervistat e tij. Unë mendoj që edhe presidenti Thaçi, i cili është gjatë jetën tonë politike, edhe ne të tjerë e dim që marrëveshja në fund të procesit duhet bartet natyrisht prej tij, po duhet bartet edhe për krejt subjekteve të mundshme politike, edhe prej neve që kemi në qeveri, edhe prej të tjerëve që janë në opozit, me qëllim që ne mos kemi një situatë ku marrëveshja nënshkruhet, por marrëveshja nuk zbatohet, edhe mund ndodh me fajin e Kosovës. Prandaj na duhet unitet. Unë mendoj që situatën që kemi pas me marrëveshjen e ratifikimit të kufirit me Malën e Zi, do duhej ta lexojmë drejt. Dhe unë nuk besoj që do ndryshojë diçka me atë marrëveshjes, tani ka kaluar në heshtje çështja e zbatimit saj, korrigjimi i kufirit me Malën e Zi, gabimet që 3 vjet i humbi Kosova me atë marrëveshje. Mendoj që ai debat ka qenë i panevojshëm realisht. Pra, i thoni se me këtë marrëveshje, pavarësisht atij aneksi që u bë, aneksit politik, që e kishte është një deklaratë, një deklaratë politike. E vullnetit mirë. Marrëveshja është një, se nuk është e prekur. Marrëveshja është pra, një. Besoni se te kufit mes Malit Zi e Kosovës do ndrojë diçka? Versioni është ai që ka qenë. Unë nuk di tash se çka do të banë komisioni. Se është bërë një komision. Po, nuk di se çfarë do të bëjnë komisioni. Nuk di ku ka mbet çështja e vendosjes së pikave kufitare të demarkimit, kjo është punë e grupeve profesionale. Por një gjë e di që politikisht ne nuk kemi ndonjë çështje të hapur me Malën e Zi. Para 3 vitesh u kriju një lloj përshtypje që ne realisht kemi mosmarrëveshje territoriale, por mendoj që kjo temë është e mbyllur. Është mbyllur me Malën e Zi, por është e hapur me Serbinë. A shihni ju rrezik se flitet shumë se veriu është synimi i Serbisë, dhe nuk është thjesht një ambicie politike që ka të bëjë vetëm me serbët, por ka të bëjë me pasurinë, me vlerën ekonomike të saj pjese e Kosovës, që ju thatë edhe më herët se Kosova nuk arrit ta kontrollojë kurrë ashtu si duhet, pra ashtu si pjesë të tjera, pavarësisht marrëveshjeve që janë bërë me Serbinë gjatë dialogut, gjatë këtyre viteve. Unë nuk shoh rrezik që në dialog ne mund t'i lëndojmë interesat më bazik që i ka vendi. Qoftë në kuptimin e territorit, qoftë të resurseve nëntoksore, të resurseve ujore, edhe partnerët tanë perëndimor nuk janë të interesuar që Kosova të nënshkruajë një marrëveshje të keqe me Serbi. S'ma merr mendja, dhe nuk besoj që dikush prej nesh është i gatshëm të bëjë një gjë të tillë. Por aja çka do duhej të bëjmë është që të jemi unik dhe fillimisht të ndëgjojmë serbët çfarë dëshirojnë, si ata mendojnë një marrëveshje përfundimtare. Mandej në negociata të tilla është shumë e rëndësishme se çfarë është e drejtë, por është po ashtu shumë e rëndësishme çfarë është e mundshme. Të shohim a mund ta balancojmë të drejtën me të mundshmen,
me qëllim që ta kemi një marrëveshje finale, por kësaj teme duhet i qasim me vetbesim. S'ma merr mendja që në 2018 jemi ma keq se sa kemi qenë në 2008 apo 98 apo 88. Në 2018 jem shtet sovran dhe i pavarur dhe elita politike në këtë vend, ne në qeveri, nuk duhet blejmë kohë, nuk duhet ishtim gjërat në pafundësi, por duhet marrëmi përgjegjësi. Ne kem, se përmenëm 2-3, kem Maqedoninë për 27 vjetë, shumë qeveri, shumë opozita, shumë njerëz e kanë shtynë në pafundësi një temë, ku ndoshta ky vend moti do të ishte edhe në bejë dhe NATO. Edhe me fajin e Greqisë, të Athinës, por mbi gjithë edhe me fajin e vetë Shkupit. Ne në këto 10 vite kem pas pakun e atisarit, e cila neve na ka mundësu që të bëhemi të pavarur, e cila neve na ka mundësu që të ndërtojmë një shtet prej themeleve, e cila neve na ka mundësu që të marrëmi njohje ndërkombëtare, por problemi është që pse duhet ta tegalojmë tani atë? Jo, problemi është që paku e atisarit është një dokument të cilin e ka pranuar vetëm Perëndimi, po cila është bllokuar në OKB nga Serbia dhe nga Rusia. Po mbi bazën e saj është bërë kushtetuta, megjithatë pjesë e madhe. Tash duhet shohim se çka mund është bartur. Do të thotë dhe në situata të tilla, në shtetërtime, populli lëvizin interesa në faza. Mendoj që kemi arritur në një fazë ku duhet vërtet ta rishikojmë mundësinë e një marrëveshje të re. Ku do të jemi, natyrisht që mund të dimë do dimensione shumë fillestare, por ç'është do duket marrëveshja është herët. A do të nënshkruan dikush marrëveshje kundër interesave të Kosovës në asnjë situatë? Askush. Pra, ju e përjashtoni mundësinë që në këtë negocim, qoftë edhe nëse ka unitet politik, mund të ketë qoftë edhe një pjesë vogël territorit aktual të Kosovës që i ka lënë Serbisë. Se kjo është ajo që nuk thuhet asnjëherë, gjithnjë flitet për pretendimet ndaj luginës Preshevës, duhet i bashkohet Kosovës e tjera, po asnjëherë flitet se mirë. E çka mund të kërkojë Serbia dhe çka mund të japë Kosova? Një bazë që ne kemi kur shkojmë në negociata me Serbinë është kushtetuta e vendit. Ne edhe po dëshironim bënim diçka tjetër, do të ishte kundër kushtetutës. Prandaj unë nuk mendoj që komplet debatin medial që kemi pas gjatë verës, politika mund të ndrojë edhe kushtetutën megjithatë. Politika mund të ndrojë, po ne kemi pasur që mund të jetë e vështirë. Sidomos jo vetëm në Kosovë, po sidomos në vitin 2018 kur ka një fragmentarizim të partive politike, ku qeverit janë kudo në rajon, edhe në Kosovë me pak vota, dhe ku ne me atë marrëveshje që mund të nënshkruajmë, do të jetojmë për herë. Prandaj më rëndësi është që të evitohen edhe gabimet mundshme afatgjate. Po unë nuk po shoh këtu shumë arsye për shqetësim në këtë fazë. Dhe që ta përmbylli këtë pjesën e dialogut, dhe besoj se qeveria e Ardinjë do jetë ajo që do i shkojë deri në fund përmbylljes dialogut dhe çështjet pazillura me Serbinë. Po mendoj që zoti Haradinaj edhe ne tjerë që kemi në qeveri, deri më tash jemi kanë të interesuar që të përmbyllim 3-4 tema të mëdha. Disa punë të mëdha janë kry, sidomos vendimi javën e kaluar për forcat armatosura, ratifikimi i marrëveshjes me Malën e Zi, por natyrisht edhe projekte tjera të rëndësishme dhe vendime tjera të rëndësishme politike. Dhe mendojmë që natyrisht që qeveria do duhet që ndronë deri në fund. Por a kem shtetjet të duhur në Kuvend Kosovës? Natyrisht që jo. A është mirë në varmi prej deputetëve të listës serbe? Mendoj që nuk është mirë dhe mendoj që në të ardhmen, çfarëdo qeverie që do të jetë, duhet ta bëjmë një koalicion i cili determinohet prej shumicës shqiptare. Që bizë mund zgjerohet kjo qeveri dhe pa pas nevojë shkojmë zgjedhje, se është kjo mundësi edhe juridike. Nuk besoj, ka takimet shumëta, po unë nuk kam ndonjë informatë që tash në tetor të 2018 dikush mendon diçka të tillë. Nuk di edhe kush ka vullnet politik me hy.
Ndërkohë zgjedhjet ju i përjashtoni si mundësi të rrugdaljes nga një krizë eventuale. Mendoj që në këtë vit mos mund të ketë. Në këtë vit tani viti po shkon, po. Vitin e ardhshëm, nëse arrijmë ndonjë marrëveshje me Serbinë, mund të krijohet një momentum i ri. Pra nëse arrit marrëveshja me Serbinë. Nëse arrit ndonjë marrëveshje me Serbinë, mund të krijohet një momentum i ri, mund të krijohet po ashtu një situatë ku 6 muaj pas marrëveshjes duhet të vazhdon qeveria, por në kalendarin tonë nuk ka ndonjë ide për zgjedhje aktualisht. Ndërkohë ju keni folur shpesh për çështjen e liberalizimit të vizave, se gjitha ato procese po ndërlidhen edhe aty. Tani është festuar një 2-3 herë në qeveri, edhe me tutje nuk është se ka përfunduar ky proces, ka hapa përpara realisht dhe pritet edhe ajo pjesa tjetër e procedurës në vendet respektive. Po ka hezitim në disa vende, është raportuar se ka hezitim serioz për t'ia dhënë menjëherë brenda këtij viti liberalizimin e vizave qytetarëve të Kosovës. Janë vetëm në rajon pak që nuk arrin dot të lëvizin të lirë në hapësirën Schengen. Nga informacionet që ju i keni, a prisni të ndodhë deri në fund vitit? Ne po punojmë që me 17 dhjetor të ketë një vendim pozitiv nga ana e Këshillit Evropian. Të ketë një vendim politik i cili njeh procesin dhe punën që kemi bërë në këto 6 vitet e fundit. Në raport me çdo vend tjetër, në është dashur ta përmbushmi numrin e kriterëve që kanë qenë 2 fish më shumë. Dhe mendoj që në fund procesit e meritojmë një mbështetje evropiane. Është pak as herë thuhet se kush eventualisht mund të ketë apo atë qëndrim. Unë edhe sot kam folur me disa kryeqytete evropiane, por edhe me ambasadën tonë në Bruksel. Nuk është e qartë pozicionimi i kryeqyteteve, për një arsye se është një vendimare e cila është në fazën fillestare. Mendoj që gjatë nëntorit mund duket pagës më të qartë. Ka disa indikacione që disa prej kryeqyteteve mendojnë që është problematike. Problematike përse? Ka një arsye? Jo, nuk janë rrethanat që kanë bënë me Kosovën, me që ne i kemë plotësuar gjitha kriteret. Janë situata më shumë të brendshme. Janë situata të zgjedhjeve, janë situata të rënies së popularitetit të këtij liderit apo të kësaj partie politike, të ngritjes së partive të reja populiste në Evropë, të një frymë kundër migrimit legal apo ilegal në Evropë, të një valë të refugjatëve cila para 3-4 vitesh e goditi Evropën. Janë situata të cilat realisht kanë krijuar një disponim, edhe është një lodhje evropiane, edhe është një lloj mungese vëmendjes në Evropë edhe për temat brendshme, se jo vetëm për temat tona, por unë besoj që në 17 dhjetor mund të kemi një lajm pozitiv. Nëse kjo nuk ndodh, të vetmi shpjegim që unë mund ta kem është ndonjë paragjykim tipik evropian për Kosovën dhe për shqiptarët. Ka disa vende ku ka një lloj albanofobie, dhe kjo do të ishte... Shqipëria ka, në Maqedoni ka plot shqiptarë që e gëzojnë të drejtë, kështu që pse do të ishte kjo specifike për Kosovën në të rast? Ka një raport ndërkombëtar nga një herë, nuk është me rëndësi se cilat janë kriteret që i ka një vend apo bashkim evropian letër, por çka mund të kenë kokën e tyne. Kushtet janë më të vështira janë kushtet e pathëna, të pashkruara, jo ato që janë letër. Nëse nuk ndodh, i vetmi shpjegim që unë kam është kjo. Albanofobia ka të bëjë edhe me atë që pikërisht shumë shqiptarë të Shqipërisë kanë lëvizur në disa vende evropiane, ka një valë të migrimit, por ka disa paragjykime historike për shqiptarët. Nëse ne marrim liberalizimin, do të ishin më pak se sa 1 milion njerëz që mund të gëzojnë një drejtë të tillë, se shumë nga ata kanë pasaportat e Shqipërisë, kanë pasaportet e vendeve tjera, kanë pasaporta evropiane, prandaj edhe nuk kam se si të janë gjesë ndryshe emrin, nëse flitet, a mund të udhtojnë pa viza, më pak se sa 1 milion njerëz, që jemi ishulli i vetëm i izoluar
prej Ukrainës, Gjorgjisë, Moldavisë, e Suedisë, e deri në Afrikë. Edhe problemi që ajo që me cilën ndërlidhet si arsye shpesh në deklarimet e zyrtarëve evropian, ka të bëjë me sundimin e ligjit, ka të bëjë me raste të ndryshme, edhe pse u tha njerë që është plotësuar ky kriter, po dhe me tutje mbet. Për shembull, zyrtarët me aktakuza që mbajnë pozicione politike. Jo, do ta masmi do ta kem, si më tha, konkluzën më të saktë. Bashkimi Evropian ka vendosur 95 kritere. Ato kritere janë njoftë për një komisioni në Parlamentin Evropian që thirret LIBE, që merret me liberalizim të vizave, që ne kemi përmbush. Ato kritere janë njoftë prej Komisionit Evropian, i cili ka dalë me 2 raporte. Një raport ka dalë 2016, ku pa thënë që demarkimi është kusht. Po, që ishte. Po, dhe me një raport ku dalë përsëri këtë vit, në 2018. Dhe së treti, kishte një votë në Parlamentin Evropian, mu më shdash që flasë me shumë deputet, para se të votojnë, se ka pas pages hezitim, po kishte një votë të mirëfillt, një mbështetje të mirëfillt në Parlamentin Evropian për ta njoftë progresin që ne kemi bërë në procesin e liberalizimit të vizave. Deri me tash në shtanë që procesi është teknik, që i bjen teknik, por gjithnjë ka dhe karakter politik. Qartë, po që i bjen në Senat e 5 kritere i plotëson Kosova, në fund të procesit do të ketë një vendimarrje politike. Prandaj unë mendoj që rastet të tjera të ndryshme nuk kanë bënë me këtë, se kjo është proces i ndarë. Përtek kësaj ne kemi marrëveshjen e stabilizim asociimit, ku sundimi i ligjit është temë kryesore. E kemi raportin, tash nuk po thirr raporti i progresit, po raportin për vendin, raportin për Kosovën, që del çdo 2 vite, ku temë kryesore është përsëri sundimi i ligjit. Do të thotë Bashkimi Evropian ka mekanizma të tjerë, ka proceset e tjera, ku do ta matë sundimin e ligjit. Ma mërmenet që ne me sundim të ligjit jemi shumë ma mirë se sa Serbia, Mali Zi, të cilët, si pas BE-s, do duhet hynë në Bashkimin Evropian vitin 2025. Prandaj, unë nuk ju besoj këty në deklaratat që shpesh e ndëgjojmë prej ambasadorëve të tyre në Prishtinë, të cilët ma shumë bëjnë përpjekjet që të mbrojnë politikat e mbrëmshme. Shqetësimet e tyre të mbrëmshme, si gjoja probleme për ata duhet të vizin qytetarët e Kosovës pa vizë apo jo. Është koha fundit që të ndodhë kjo punë. Nëse nuk ndodhë, ma mërmena që në 2019 besimi BE-s në Kosovë do të pësoj një humbje të madhe. Më që kjo mbetet shi dhe problemet e sundimi ligjit, ju dini se qeveria fundja nuk është ajo që ndanë drejtësinë, qeveria është ekzekutiv, drejtësia është pushteti i pavarur, pak në sipas kushtetutës. Por ka antarë të qeverisë që kanë aktakuza. Ka ndonjë standard të dyfish që përdoren në qeveri, për shembull, ta ilustrojmë konkretisht. Një zëvendësministër i dyshuar për korrupsion, ju e dini, i partisë kryeministrit është liruar nga detyra. Ndërkohë ne kemi ministra që kanë aktakuar, kanë telashe me drejtësinë. Sipas që është çfarë mesazhi përcillet te qoftë se përket liberalizimit viza, por edhe te njerëzit, te publiku, kur në mesin e qeverisë, pra e që udhëheq vendin, ka njerëz që kanë telashe me drejtësinë. Natyrisht që nuk ka situatë e cila lexohet në mënyrë pozitive. As Kosova, as jashtë Kosovës, por unë jam njëri prej antarëve të qeverisë. Po të isha kryeministri, do ta kisha një opinion më të qartë, se kryeministri është është njëri i cili, si më thonë, udhëheq qeverinë, po mbaret shumë edhe prej partive politike në këtë kontekst. Po nuk mendoj që kjo është, si më thonë, kriter për viza. Ne punë të kemi kryer. Si në studime në fakultet, nëse e ke dha provimin, po platën për një standard moral politik, për moralin e politikës, nëse ka një tillë, sepse ligjërisht mund ta mbaj, nuk është se ligji e ndalon dikush që e ka një aktakuzë mund ta mbaj pozicionin, por politikisht mesazhi natyrisht nuk është ai i duhuri. Ka pas kaluar në situata të tjera, por tash është vendim të cilën duhet ta shëron kryeministrin. Unë mund të jap pikpamjet cilat i ka Partia Demokratike e Kosovës për një gjë të tillë,
po nuk ma merr mend që është temë ku patjetër unë duhet t'i them kolegëve të mi se çfarë do duhet me ta. Po, është e qartë. Partia Demokratike nuk kam parë që është prononcuar se ka marrë një qëndrim ndaj rastit fundit që ndodhi me shefin e inteligjencës, pra me djalin, ju dini, sigurisht e keni dëgjuar për këtë rast, tani ka disa versione të ngjarjes, po është i implikuar për armbajtje, për posedim të narkotikëve në veturën e tij që e ka zënë policia. Në rastin shohim që ka dyshime se policia po përpiqet që ta shfaqsojë në fakultimin djalin e shefit të inteligjencës, që është një pozicion shumë i rëndësishëm, ju dini, në shtetin e Kosovës. Cili është qëndrimi që ka PDK-ja për këtë rast? S'ma merr mend që takojnë partive politike që deklarohen për diçka të tillë. Ai do të ishte politizim i skajshëm. Kjo është punë e policisë Kosovës. Ta mbajnë përgjegjësi. Unë mendoj që s'las partit, ta mbajnë përgjegjësi zyrtarë, sipas jush, zyrtarë që kanë pushtet, kanë pozicione të rëndësishme shtetërore, kur familjarët e tyre implikohen, qoftë rasti që e përmenda, por ka pas edhe raste të mërshme. Unë nuk jam do të thotë që ne nxjerrmi konkluza në emën të institucione shumë profesionale që janë Policia e Kosovës apo Gjyqësia e Kosovës. Një gjë e di që Agjencioni jonë inteligjencës është prej organizma ma profesional që ka Kosova. Është organizatë e re, megjithatë. Qatë po është më profesional, ka marrë njohje dhe mirë njohje për shumë punë cilat i kanë bërë deri më tash. Shefi i kaluar u shkarkua, ju dini, për rastin e Gylenizve. Po në politikë, në demokracitë, më të mira perëndimore, edhe në organizata me tradita më afatgjata që kanë ballafaqu me armiq ma strukturun, mund të ketë gabime, mund të ketë lëshime, po ajo se çfarë mund të them është që në dorën e drejtorit aktual, AKI-ja është në dorë më të sigurta. Ai ka qenë gjatë. Pra ju nuk shihni ndonjë reflektim për te këtij rasti. Po s'ma merr mend se unë duhet jap vlerësime politike se si do duket AKI-ja, kur është një institucion i pavarur dhe kur ka një situatë të një qytetari të ri i cili mund të jetë objekt i policisë, që unë t'jap vlerësime politike, për atë është e drejtë, është e pa drejtë, është punë e organeve të pavarur. Po çfarë mund të them është kjo? Nëse ka 2-3 institucione me të cilat perëndimi që ka investuar në Kosovë krenohet, është Policia e Kosovës edhe është AKI-ja. E tham se kam qenë gjatë ministër i jashtëm dhe e di se çfarë mendimi kanë për punën që ban edhe shërbimi jonë edhe Policia e Kosovës. Natyrisht që na jetojmë në një kohë të lajmeve moderne, dhe në kohë të tillë ka çdo herë interes për tituj të shumt, por po ashtu ka shpesh edhe interes që në një gjeografi të vogël, ku secili me secili njihet, të merr interpretim kaj tjetër një lajm i tillë. Unë nuk mendoj që i takon as PDK-s, as të tjerëve në parti politike. Se opozita po kërkon shkarkimin e Maçunit. Opozita mendoj që po ndodhet ndonjë ngjarje edhe diku në botë, mund të kenë ndonjë idese si të çastme. Do kërkon diçka mirë. S'mundin këtij lajmi megjithatë, është një lajm që komentohet shumë dhe ka zgjuar reagime. Pjesën e fundit të kësaj interviste flasim pak për partinë tuaj, Partinë Demokratike. Është një proces zgjedhor. Në fakt një proces zgjedhor, çfarë ndryshimesh është duhet sjell ky proces zgjedhor sipas jush? Ne mendojmë që PDK-ja duhet ndryshohet, duhet hapet, duhet reformohet, por duhet të ruhet edhe çka jemi. Tash ndryshimi do ngelin figurat e njëjta aty ku janë. Mbaret prej zgjedhjeve. Në zgjedhje çdo antar është pronari i PDK-s. Dhe vendosin atarësia se kush mund të jetë kryetar dege, kush mund të jetë kryetar në ndege, kush do të jetë kryetari i partisë, kush cilën pozitë mund ta ketë. Por përpjekja jonë është që ta reformojmë PDK-n. Ne mendojmë që Kosova në këto 20 vite ka ecë shumë përpara. Ne kemi bërë një reformë mirëfill të Partisë Demokratike të Kosovës në vitet 2004, 5, 6,
edhe të shtatën, dhe mendojmë që në 2018 duhet të ketë kapacitetet të reja edhe intelektuale, edhe profesionale, duhet të ketë po ashtu edhe ide të reja, me që nuk shohmi raportin tonë me politikën si betejë për pushtet, po shohmi edhe si betejë për ide. Ide të reja mund të sjellin njerëz të ri, por njerëz të ri nuk do të thotë vetëm ata të cilët vinë në Partinë Demokratike. Edhe na që jemi në Partinë Demokratike, mund të garojmë mes vete dhe me të tjerë, por e kam përshtypjen që ka një entuziazëm, e kam përshtypjen që ka një gatishmëri, sidomos në pjesë urbane të Kosovës. Kemi qenë këto ditë me zotin Veselin në pjesë të ndryshme të Kosovës, dhe duket që ka një vullnet që njerëz të bashkohen PDK-s, dhe ne i ftojmë që të bashkohen PDK-s. Mendoj që Kosova ka nevojë për një energji dhe një gjenerat të re, por ata mund ta projektojnë të armën e tyre nëse fillimisht marrin pjesë në procesin zgjedhor. Deri tani ka pas ndryshime nëpër deg aty ku i keni mbajtur të emrave të frymës ndryshe. Deri më tash i kry zgjedhje vetëm në Rini. Në Rini kanë marrë pjesë diku një 20.000 të ri dhe të reja, pjesë të zgjedhjeve. Dhe struktura e Rinis që është të zgjedh, qoftë në nivel nacional, por qoftë në nivel të degëve, është një strukturë jashtëzakonisht e mirë. Tek degët ende jem në fillim të procesit, ndoshta në fund vitit mund ta dim se si mund duket PDK-ja, po prej kryetarit partisë, zotit Veseli, prej kryesisë, prej neve që kemi leadershipi partisë, ka një vullnet që marrmi njerëz të ri të bashkohen PDK-s, por çdo kush që mund ta fitojë mbështetjen votën, e ka besimin e anëtarëve, mund të qëndron aty ku është, mund të avancohet, varet prej garës të brendshme. Është një garë e brendshme. Po, është një garë e brendshme, por që reflekton shumë edhe për gjendjen e demokracisë dhe nivelin pra ku jemi aktualisht. PDK-ja, ato që se diskuton në këtë rast është leadershipi i partisë, sepse nuk do të ketë apo do të ketë një rival eventual. Ne kemi zgjedhur para 2 vitesh kryetarin dhe mendojmë që zoti Veseli duhet të vazhdon. Nuk ka aty në një diskutim. Nuk do të ketë ndonjë kandidat serioz të ri, të panjoftën, paktën unë se di deri më tash, dhe nuk jem shumë i tharë të një gare demokratike, sa me thonë. Do të thotë që ta nxjerrë me dikani i cili mund të na bëjë një fjalim interesant në konvent, edhe aty përfundon. Nuk e kam bindjen që mund të ketë ndonjë kundërkandidat, por nëse dikush dëshiron, gara është e hapur. Para për fund, ju po e promovoni sërish kryetarin e partisë tuaj si kandidat për kryeministër të ardhshëm, sepse kryeministrin aktual e kemi dhe ju në zgjedhjet e kaluara u detyruat për shkak të gjendjes elektorale dhe të konsumimit në pushtet, pra disa mandate radhazi, të bënit një koalicion që ju funksionoi edhe pse me një çmim të lartë në fund për të bërë qeverinë. Tani në rast të zgjedhjeve të ardhshme, mund të përsëritet skema e njëjtë apo jeni të vendosur që ju të sfidoheni, nëse mbeteni në opozit, të letë mbeteni në opozit, po do të kandidoni. Përvojën që kemi pas në këto 2 mandatet e fundit, i kanë kushtuar mbi gjitha Kosovës. PDK është një parti e cila është identifikuar shumë me postën e kryeministrit. Natyrisht që kemi bërë punë të mëdha, po edhe kemi bërë gabime, ka pas edhe gabime. Edhe ne jemi të gatshëm që të reflektojmë publikisht edhe për gabimet të tilla, por nuk jemi të gatshëm më që t'ia drejtojmë postën e kryeministrit dikujt tjetër. Dhe kryetari jonë natyrisht do të jetë edhe kandidat për kryeministër, dhe është një vendosmëri e plot e qartë e PDK-s. Arsyeja pse e kemi bën 2014 ka qenë këtë dikun tjetër, me që zoti tha që ishte kryetari i partisë dhe ishte kryeministër dhe mendonte që ka qëndruar gjatë në parti politike, dëshironte ta bënte tranzicionin dikun tjetër. Në atë kohë ne kemi qenë kohë të vullnetshëm, që realisht ta mbështesme Isa Mustafën, saqë kur u patkrijua koalicioni Vlan, ne që u merrshme me zhvillimet politike, e shishme me habisë si kolegë nga opozita, nuk dishme lexu zhvillimet pranë Partisë Demokratike të Kosovës. Por unë mendoj që kjo i takon të kaluarës,
PDK-ja do të garon me pozitën e kryeministrit, do të kem kandidat për kryeministrin, dhe kur do që mbahen zgjedhjet, ajo është qëllimi jonë, dhe s'ma merr mendja që si parti e madhe, ma duhet bëjmë ndonjë sakrificë, sidomos nëse arrim ta mbyllim temën e dialogut, mandej mendoj që duhet ta lëvizmi vendin prej ndërtimit të shtetit në ndërtimin e një shoqërie, mandej mund të kemi edhe garë mes partive politike, edhe ma demokratike, por qasja jonë është ma në duhet ketë kombinimet e tilla. Faleminderit shumë për intervistën. Me ndërqofshi. Ishte Enver Hoxha, zëvendës kryeministër i qeverisë Kosovës. Shihemi të martën e ardhshme.